drejt fshatit Mizë të qytetit të Divjakës. Jemi në shkollën 9-vjeçare Mizë të këtij fshati, ku në fakt do flasim për mësuesit jashtë profilet. Në këtë shkollë, nga klasa e 6 deri në klasën e 9, lëndën e muzikës dhe të artit pamor e japin mësuesit e gjeografisë, biologjisë dhe fizikës. Si fillim, ne si stop, do t'i besojmë pafajësisë së përgjigjeve të fëmijëve. Si jeni? Mirë. Ku shoh jep lëndën e muzikës? Së sekret. Ca lëndë tjetër jep? Gjeografi. Gjeografi. Edhe histori. Çfarë klase jeni juve? Na. Me kë e bëni orën e muzikës? Profesor, si e ka emrin profesorit? Ca lëndë ju jep tjetër profesorat? Fizik, faleminderit. Çfarë keni mësuar juve, të dashurit e mi, nxënës, në orën e muzikës? Me qënë se nëzënsit u përgjigjen, tani do pyesim vetë mësuesit. Si e japin lëndën jashtë profilit? Zysha! Shëndetje. Zysha, ju jeni mësuesi e histori gjeografis? Po. Dhe jepni dhe muzika? Po. Si e bëni që jepni muzika? Me stërmundim. Me stërmundim. Keni ndonjë formim në këtë drejtim? Unë kam baruar të histori gjeografi. Po. Shë që për të tjerat nuk është kompetenca ime. Po këndojnë një këngë atë detare. Dhe që se muzika dhe do ishte ka që thjeshtë sa për të kënduar një këngë, edhe unë do të ajepja këtë lëndë. Zysha, ju dëgjuam duke kënduar. Vetëm kaq? Faj. Kaq sot? Kaq. O yje. Çfarë mësuat sot? A? Ju porositën mos flisni, a? Kush nga ju do të mbizatojë pentagramin me notat muzikore? Mos vuri duart në kokë ai. Jam biokimi. Jap lëndën e artit pamor, plotësojmë me 3 orë për arsye se vetëm plotësojmë, nuk është thënë se ato arti pamor nuk ka lidhje fare me biokimin. Dhe te kjo pjesa, hajde pajtohemi këtu dhe të themi mirëpafshim. Të lutem, mjafton kaq. Besoj se informacioni. U pajtuam. Sigurisht që arti pamor nuk ka lidhje fare me lëndën e biokimisë, që ju plotësojmë me 3 orë, si tha. Po. Kaq. Nuk është fajin që unë plotësoj me 3 orë me art pamor apo jo. Po unë plotësoj me 3 orë biokimin në një shkollë tjetër. Profesor, po ku që një më profesor? Kusë të kam kërkuar? 20 sekonda ka koha juaj, si a dini që të bëni orën e muzikës? Kur të mbaroj mësimin, më në përgjigje. Profesor e fizikës. Si e bëni orën e muzikës duke qenë se jeni profesor fizika? Të luta mund të ajdesh për kamën për të flasin shkëm. E dini se ku duhet vendoset doja, ku duhet vendoset reja, ku duhet vendoset mia? Të lutem mund të ikësh. Sigurisht që nuk e di për fare. Të gjitha përgjigjet që kërkojmë, shpresojmë që do t'i marrim tek zyra arsimore para-universitare Divjak. Përse duhet të japi lëndën e muzikës dhe të artit pamor një mësues fizike, gjeografie apo biokimie? Në shumë shkollat ZVAP-s nuk kanë mësues muzike. Për artin pamor dhe muzikën, mbetën orë të pambulluara, nuk kishin mësues. Nuk ka mësues fare? Për në portal ne nuk kemi mësues. Jeni mësues në profesion, apo? Po, histori. Ju si mësues historia, mund ta jepni një lëndën e muzikës në një shkollë? Por mësuesit me kulturën e tyre të përgjithshme edhe me materialet dhe tekstet që kanë bëhet fjalë për 2 orë. Mësuesi i muzikës në Tiranë të kërkon një llogari, thua po jep matematikën, jo muzikën. Ndërkohë, në zyrën arsimore të Divjakës më thuaj që nuk ka problem se janë 2 orë. Për 2 orë s'bëhet gjë, ha? Po e kalojmë, mbyllim sy, mbyllim vesh. Po për 2 orë për të qenë, gjithdo mësus 2 orë i kanë. Nuk i ka dikush të gjitha 8 orë.
kam të rezi. Por kemi ne, nxënës që kam mbaruar të mesmen artistike, të cilët nuk plotësojnë asnjë kusht për mësues. Jo licencën, jo edhe një që kishim, u detyruam me hoqëm nga sistemi. Sepse ishte me të mesme, pa vjetër si punë, pa mbushur 20 vjetër. Esni 2-3 ka, esni 2-3 ka, pelgja. Të kuptua që ka vesh muzika, jes ka për të përmurë në kështë. Ka për mësusi lëndës. Drejtor, që arte drejtor? Fshatarët të do bëhen muzikant? Tani po i shënoni këtë që për të mësë.